Ori kthehem këtu në studio, faleminderit shumë që vazhdoni që ndroni me Candive. Në fillim të emisionit para lajmërova që me mua do të jetë një zonjë e cila përveç se do të japim mesazhe, do të flasim edhe mbi të gjitha përfuqinë e gruas, për punën e palodhshme, për familjen, edhe për gjithçka që lidhet me këtë imazh kaq të rëndësishëm të shoqërisë sonë. Me mua në studio është Diana Berisha, e cila përveç se është një grua e fortë, është edhe tetë pozitive, një sipërmarrëse shumë e madhe nga Shqipëria, e cila viteve të fundit ka vendosur që jetën e saj ta kalojë në Kosovë. Do të flasim për profesionin, për familjen dhe shumë detaje të tjera dhe mbi ta do të njihemi me një personazh siç është Diana. Përshëndetje, dashur. Përshëndetje. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë që the po. Si je fillimisht? Tregon pak si po ndjehesh? Mirë, shumë. Është një ditë e jashtëzakonshme sot, shumë e bukur, gjithë diell, edhe me thënë drejtën, dielli të afekton pozitivisht, ndihem shumë mirë. Okay. Edhe sidomos në shoqërinë tënde ndihem akoma dhe më mirë. Faleminderit shumë Diana, e vlerësoj sinqerisht. Tregon pak si janë vikendet para se të ndalemi tek këto pyetjet. Si është shtuna dhe diela? Pun, dhe nëse nuk ka pun këtu në Kosovë, nëse nuk jam angazhuar me angazhimet e punës, atëherë shkoj në Shqipëri, shkoj në Tiranë. Përpiqem të shkoj sa më shpesh se kam një pjesë familjes atje që i vizitoj edhe më merr malli. Kështu që jam ndërmjet Tiranës edhe Prishtinës, është kënaqësisë. Edhe për faktin se kur ulltoj për në Tiranë, ai momenti ato 3 orë të e vozitjes, kam kohë absolute vetëm për vete, për të mendu, për të reflektu, edhe për të dëgjoj muzikë bukur. Okej. Tek muzika do të ndalemi pak më vonë, do të ndalemi tek gjithçka që fare karakterizon jetën e Dianës në minutat në vazhdim. Tregon pak si është kjo jeta mes Tiranës dhe Prishtinës. Si është arritur ndoshta kjo balancë, që gjysma tjetër e familjes tet atje, ti jesh me punë në Kosovë, me shoqëri të re tani këtu me një rreth krejtësisht tjetër. Po shpend realisht, unë u bën 10 vjet që jam Kosovë, edhe nuk është jeta në Kosovë, nuk është e para, po themi larg Tiranës. Unë kam ikë nga Tirana shumë herë, vitet 96, shtektimi im i parë ka qenë New Yorku, po mendoj ka qenë një largim kështu nga një ekstrem, në një ekstrem tjetër, dhe më nga një qytet si Tirana, që në vitet 90, i sa po dal nga sistemi komunizmi, diktatura, varfri, njerës që ikni në mas, u gjenda në New York City, në Manhattan, kryeqendra e botës, kryeqendra e zhvillimit, kryeqendra e kapitalizmit. Kështu që, domethënë, aty ka qenë si temi përballje ime parë me largësi nga familja, që ti fillon e mësosh pastaj me organizimin e jetës, me pavarësinë. Gjithmonë, historikisht, unë e kam dashur pavarësinë personale, profesionale, edhe kështu që e kam, gjithmonë e kam ndjek, ose më kam ndjek ajo strategjia për të qenë e pavarur, dhe kështu në këtë kontekst, pastaj ka vazhduar rrugtimi personal, profesional, akademik, nga Amerika, jam këtu prapë në Tiranë, kam punu disa vite në Shqipëri, për qeverinë e Shqipërisë. Sa vite që ndrove në Amerikë? Në Amerikë kam jetu rreth 7 vite në fillim, ku kam vazhduar shkollimet, punë, dhe ku njëkohësisht jam bërë dhe nën. Okay. Edhe aty kam lindur një djalosh, Martin. Djali im quhet Martin, edhe pastaj kemi vendosur me u kthy në Tiranë. Ku kam punuar për disa vite për qeverinë e Shqipërisë, rreth 9 vite, po ndërkohë kam vazhduar edhe me studimet. Do të thënë, jeta ime është angazhim, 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 sepse ndryshe nuk e konceptoj dot që ti jesh domethënë të trish pa bërë diçka. Po. Kështu që kam vazhdu nga angazhimet profesionale në Tiranë, jam marrë me studime pas universitare, ku u gjenda në Londër me një master, u gjenda në Danimarkë dhe Suedi dhe atje me një master, derisa i përfundova këta, njëkohësisht edhe Martini u rri paralelisht. Okay. Dhe në një farë mënyrë ka qenë një rrugtim i përbashkët, të dyve jemi rrit bashkë. Okay. Në farë mënyrë. Një dashuri të madhe dhe një emocion tregon shumë kur flet për Martinin, më vonë do të flasim edhe te Martini, do vinte kjo pjesa, apo i pak te kjo pjesa graduale. Dua ndalim pak tek studimet. Çfarë studioi Diana dhe si ishte ndoshta pasioni i saj për të ardhmen, a për një këndvështrim më tutje? Unë jam lindërit në Tiranë, kam studiu atje, kam mbaru fakultetin për gjuhë letërsi, dhe me njëherë jam shkëput nga Tirana, ku kam vazhdu pastaj studime në shumë vende, ku kam pas mundësi. Kam pas një interes të jashtëzakonshëm për zhvillime ndërkombëtare. Dhe më thënë, aspekti i zhvillime politike, diplomacia, marrëdhënie ndërkombëtare, emigracioni, kanë qenë tema që më kanë
gjithmonë kanë nxit kureshtin time për të ditë më shumë, për shkak se unë i takoj një farë mënyrë edhe një familje që ne kemi si çdo familje shqiptare që politikisht gjithmonë historikisht kemi qenë të angazhuar. E përmendëm që unë jam nga Shqipëria, por realisht rrënjët e mia janë nga ana e babait, janë këthe nga Kosova. Berisha është një prej mbiemrave ku Drenicës, ne jemi me origjinë nga malet e Berishës, madje. Edhe me krenarjet e me krenarjet e mi patjetër. Ja? Po preardhjen e kemi atje dhe historia e familjes është e tillë që kur gjyshi im i cili quhet Rifat Berisha dhe shumica e njerëzve dhe do të thashë mirë pastaj edhe ta elaboroj pak. Patjetër. Kur kam marrë në Kosovë, jam di jashtëzakonisht e impresionume, e pritur në mënyrën më të mirë të mundshme prej familjeve anë mban Kosovës, familje që njihshin familjen time, diçka që se kemi pas në Shqipëri, nuk e kurse jemi ballafaquar me këtë lloj trajtimi. Dhe për mua ka qenë një gjë jashtëzakonshme. Kur kam shku, për shembull, për herë të parë vizitë në prekaz, në familjen e Jasharëve, dhe kur jam prezantu se kush jam, ata janë qunë kam edhe me lotë në sy, jo vetëm që më kanë përqaf, po më kanë thënë që ne jemi rritë me historinë e familjes tuj, me emrin e Rifat Berishës dhe me të gjithë veprimtarinë e tij politike. Për mu ishte, do më thënë, jashtëzakonisht e papritur, emocionuese, një krenarie jashtëzakonshme do të thoja. Po pse bëri një kthesë të madhe edhe në karakterin, personalitetin tënd dhe njohjen më së afërmi me Kosovën, me popullin. Kjo desha dalë që kjo pjesa e interesimit për zhvillime politike globale, ndoshta ka qenë është diçka në ADN-n ton si familje për shkak se jemi rritë me atë se çka po ndodh në Kosovë, pavarësisht se në Tiranë, po çka po ndodh në Kosovë, lufta këtu, të gjitha eksperiencat e hidhura që ky popull ka kalu, kështu që dosdo kanë lënë gjurmë në dëshirat e mia për të formsu diçka ndryshe, për të prekë dhe për të parë eksperienca nga vendet tjera. Pra fillimisht gjurë dhe letërsi, për shkak se unë letërsinë e kam pas shumë pasion, letërsia është si thush ti bashkëbizedon me kokat më të mençura të shekujve të kaluam. E gjen veten shpeshherë dhe sidomos ku ka momente që ndoshta jo mërziten, por që kam nevojë për pak energji të mirë, i kthehem letërsisë. Për shkak se humbas edhe më mbush me ndjenja, më mbush me emocione të mira. Dhe po e flet shumë bukurun me shumë ëndje po të dëgjoj, përderisa po flet dhe po e bën këtë rrëfim me streshtave në kuadër të kësaj interviste sot. Për të pasur këtë priardhje familjare dhe për të qenë ndoshta pjesë e këtij mbiemri dhe kësaj familje, ka kushtuar dhe me jetë. Po. Ka kushtuar të jetë një sakrificë kogja e madhe edhe në vazhdimsinë e jetës, jo vetëm të Dajanës, por gjithë familjarëve. Po shpend, po mendoj se cila familje shqiptare e Kosovës i ka heronjë të vetë, brenda familjes. Ka shumë njerëz që kanë humbë jetën, ka shumë njerëz që janë zhduk, ende nuk gjinden, ende nuk e dim ku i kemi një pjesë familjarëve tonë. Po ashtu dhe familja ime në kone, në periudhën e luftës së dytë botërore, gjyshi im ka qenë ndër nismëtarët e konferencës Bujanit, pavarësisht rezultateve të asaj konference, për shkak të tradhtisë që u bë Kosovës nga Serbia, po realisht ideja ishte, aty ka lind ideja e Kosovës e për të pas të drejtën e vetë vendosjes dhe për të bashku me Shqipërinë. Pra ky ka qenë vizioni i gjyshit tim, i cili pastaj e pagoi këtë vizion me jetën e tij dhe të tre vëllezërve të tij në një rrethim që u bën në Gajrak prej ushtrisë serbe. Aty janë vrarë katër meshkujt e familjes edhe për 20 vite rresht familja Berisha nuk është lejuar që as të shkollohen, as të punësohen. Shumë njerëz rreth 81 familjarë dhe miq komshi, njerëz që e kishin ndihmuar Rifat Berishën gjatë luftës dytë botërore, janë maltrajtuar dhe janë futur në burgje. Ndërta dhe gjyshja ime, e cila ka përfunduar në Goljotok, në fillimisht në një burg në Serbi, në Požarevs, afër Beogradit, pastaj e kanë transferuar në Goljotok, derisa ka mbaruar gjithë kjo andrale e madhe për familjen, dhe ajo ka vendosur të shkojë në Shqipëri në vitet 56, dhe kështu është bartë familja e ngushtë e imja, një gjyshe me gjëgjajnë, me dy halat dhe me babajnë tim,
janë vendosë në Shqipëri. Kjo është historia, mirë po, kjo është historia. Në të vërtetë tani, impakti i kësaj ngjarje madhore në familjen tonë ka qenë i tillë që ne jemi rrit me atë që hesht, nuk flitet, sepse Shqipëri nuk kanë dasht me e njoft një këtë pjesë të historisë. Kështu që edhe duke mos e pas pjesën e familjes të babait, rrjedhimisht tani ne jemi mundu, gjithë si familje jemi mundu të krijojmë, të shkollohemi, e para ka qenë shkollimi ka qenë prioritet për familjen tonë, dhe e dyta të krijojmë një pozicion në jetë që nuk do donim, unë për shembull personalisht nuk do doja të njihesha ose të avancoja në karrierën time pse jam besa e dikujt apo jam familjare e dikujt. Gjyshim e ka mbyll kapitullin e tij në mënyrë më të lavdishme të mundshme. Ai e ka dhënë çka ka pas me dhënë dhe çka ka menduar që duhet jepte për Kosovën. Pastaj janë hapur kapitujt e tjerë. Janë hapur kapitujt e tjerë. Unë i takoj një kapitull tjetër edhe Ky është rrugtimi im Kosovë tash 10 vite që punoj në organizata shoqërisë civile. Është shumë e rëndësishme që historia mos harrohet, pavarësisht kapitujve të mbyllur, kapitujve të hapur, pastaj është e rëndësishme që të jemi këtu dhe të flasim sa më shpesh sa i përket historisë, jo fort mirë që ka kaluar vendi jonë ndër vitet në periudha të ndryshme kohore. Flasim pak për kapitullin tënd. Ndajmë te kapitulli i cili është plot me dashuri, është plot me lumturi, pavarësisht këtyre sakrificave, sot një herë gruaja e zonja e fuqishme dhe mundohesh që zërit të jetë sa më lart. Kështu thon, po them edhe unë, sepse mundohesh të ti përkrahësh të tjerësh, të kesh një empati shumë të madhe ndaj njerëzve se nuk i kanë dhe fort mundësinë dhe asnjë. Ne kemi shumë fotografi, që regjia shumë gjatë këtij kapitulli që do të flasim, do të ndihmoj shumë dhe të vizualizojmë pak jetën e Dianës. Kemi? Po, okay, ja. Po fillojmë fotografinë e parë, Diana, dhe po vazhdojmë edhe ti komentojmë. Marr pak emocionet nga të këtij refimi sot. Ky është djali im Martin, i cili ka lindur në New York, ka studiuar ekonomi e financa dhe tani është rikthyer në New York, New York City. Po eksperimenton pak me jetën, po punon, njëkohësisht po studion. Flasim për natë bashkë, jam e sigurt që do kritikohem shumë kur ai ta shoh. Megjithatë është një djalë që ka vlera shumë, në radhë të parë ka një ndjesi të jashtëzakonshme, ka një empati në nivele të larta, është mjaft social. Martini ka jetuar dhe ai me mua në Kosovë shumë vite, ka dhe ai shoqërinë e vet këtu. Edhe nëse e pyesni, edhe ai nuk din me nda këdo më shumë Tiranën apo Prishtinën, plus që dialektin ose dialektin e Prishtinës e zotron absolutisht shumë mirë dhe nuk e dallon dot a është i Prishtinës, a është i Tiranës. Kështu që jam shumë e lumtur dhe krenare po, si çdo nan. Këtu e kemi një fotografi tjetër ku është më i rritur, a? Tu është më i rritur. Është më e vonshme si fotografi. Si është ndërtuar ky raport? Po besoj të pasurit vetëm një fëmijë, jo vetëm që bën më të afërt raportin, por do kujdesi, po besoj është më i madh, je ndoshta më delikate në këtë raport, je më kritike, mundohesh që këtë njohuritë të tua ti zbrazës tek Martini këtë rast. Me thënë të drejtën shpend nuk është lehtë. Ti jesh një fëmijë vetëm, edhe unë vetë jam e vetme në kuptimin që jam e vetmja vajzë dhe nga nana dhe nga babai. Edhe prindrit gjithmonë përpiqen për kujdesin më të madh. Unë Martinit i kam fal, të paktën mendoj që i kam fal shumë dashuri. Kjo ka qenë prioriteti ime. Çdo nan, mos ke kuptuar, çdo nan e bën këtë. Po ka qenë prioritet, po mendoj edhe edukativ. Sepse mendojsha dhe vazhdoj të mendoj që asgjë më shumë se dashuria nuk e rrit një fëmijë me vlera. Shumë e vërtetë. Sepse kur ti fal dashuri, s'pari e krijon një model tek fëmia që jeta duhet të jetë e tillë. Nuk ka vend për dhunë, nuk ka vend për mos kuptime, ka vend shumë për dialog, për bashkëbizedim. Edhe në kontekstin e dashurisë kam rrit me e komuniku me Martinin për të gjë që ka pasaj nevojë dhe që kemi është dashtë me u diskutu si nana dhe djalë. Nuk kam tentu me lujt rolin e shoqes, sepse Martini ka shokë e shoqe plot, Prishtinë, Tiranë, New York, kudo. Po, i kam qëndru, jam përpjek me qëndru stoike rolit të nanës, edhe
nga njerë për natyre, unë jam edhe ditë jeme sërtë, ditë mbaj qëndrim, nëse e ke shkel, ta vendose që thonë kufirin të thana, edhe për këtë bile, për në të mi thonë që kjo është pjesë e karakterit Berishëve, nuk e ti, mundet. Basi ta thonë ata, përpëse që të është. Basi ta thonë, por që kjo ka qenë thelbi i strategjisë time, nëse mund të them që është strategji, po spari dashuri, shumë dashuri kam falë, sepse e vetëmja mënyrë që kam dash me rrit një djalë me vlera për shëqërinë. Për te aspektit arsimor, që në gjithë prindrit synojmë, ti qojmë fëmijët në universitetet më të mira, studimet më të shumëta, po në rrallë parë kam synuar që ta bëj një njeri me vlera për shoqërinë, sepse jeta është e gjatë. Ti mund të marrësh të gjitha llojet e shkollave, Harvardin, po nëse nuk je njeri në thelb, nuk të përmbush Harvardi. Kështu që kam dashur që Martini, përveç që të rritet me vlera, të jetë edhe ai i lumtur vetë i përmbushur. Kush më shumë se dashuria të përmbush? Shumë e vërtetë dhe na vjen shumë mirë që me një dashuri dhe një emocion kaq të madh dhe po tregon realisht sa i përket këtij raporti kaq të rëndësishëm dhe sa i rëndësishëm është të jemi human dhe të jemi njerëz. Jemi njerëz rreth parë para se të arsimohemi. Sot ju ndan një oqean shumë i madh mes Martinit dhe juve në Kosovë këtu. Tregon pak si është raporti dhe si është ndjesia që të jetë aq larg. Besoj diskutimet, FaceTime është shumë i shpesh me Martinin, por tregon pak sa është e vështirë për juve që të mos jetë afër. Ja kam vënë detyrë dhe i kam thënë e ke detyrim çdo natë një minutë të më thrasësh në WhatsApp. Kështu që kur lëviz e shoh që në për trenan edhe ne komunikojmë, jam mirë, po shkoj këtu, mora me këtë. Në rregull. Këtë ja kam kërku kështu me detyrim, nuk ka justifikim, i kam thënë ti çdo natë do të më lajmërosh. Përndryshe jam e kam bindur veten time ashtu si që kam borun dikur në rinin e hershme, që Martini ka jetën e vetë, tash është momenti që ajtë eksperimentoj, të zbuloj, të provoj, edhe i kam dhënë shumë hapsirë, unë i mbajtë të gjitha ndjenjat për vete, dhe ndije mirë kura im thot jam mirë. Për mu kjo është parsore. Më thënë, Martini është parsore. Ndjenjat e mija vinë në rend të tytë. FaceTime-i, WhatsApp, shkruemi, që thonë Amerikanë, so far so good. So far so good, oke, deri tash shumë mirë. Deri tash shumë mirë. Kemi emocionet të tjera për mes fotografive, sepse gjithë këtë jetë dhe gjithë këtë angazhim, po besoj e kujdesur që të shkrepesh edhe shumë fotografi. Je shumë shpesh në rrjetet sociale, kështu që na bëhet qefi shumë, sepse kemi pasur mundësi me zgjedh shumë fotografi. Në këtë fotografi, kush është? Në këtë fotografi është nipi im i madh, Drin. Drin Berisha është një prej kënaqësive të mi, një prej njerëzve më të afërt që e du me gjithë shpirt, edhe pse thonë që më ngjan nga pak, po nuk e di, mendoj që jam duke lënë në mënyrë kështu graduale gjurmë edhe në rritin e Drinit, sepse kam dëshirë që edhe Drini, ashtu si Martini, të marrë dashuri nga gjithë, jo vetëm nga prindët e tij, po edhe nga halla. Edhe mendoj që gjithë jetën ka për të na shoqëruar ky raport shumë i dashur, hall dhe nip. Edhe siç thot Drini, jo të gjithë kanë një hall cool siç e kam unë. Po është djalosh është edhe Drini shumë. Shpeshherë vin në Kosovë, e kam shumë e pa dhe burimet e Drinit. Okej. Që të shofi dhe të kuptoj se nga e ka prejardhjen emri ti. Kemi shku dhe në Berish, kemi vizitu Berish. Sa halë e kujdesh me Diana? Po, janë zgjedh që historinë, leximet, gjitha tja transmetojnë në formën e aventurave, në formën e udhëtimeve, sepse mendoj që këto mbeten më shumë. Shumë e vërtet. Në fotografinë, në memorien fotografike të fëmijëve. Sidomos kjo pjesa e femërisë, zhvillimit, aq shumë mbaj mend kur jemi fëmijë, është jashtëzakonshme. Është absolute, sidomos nëse isha këty në fëmirin time, shumë shkurt, unë e kam kalu fëmirin e hershme, do të thoja, në Malësi, në Shqipëri. Prindët e mi, i madh doktor, si që ka qenë atë regjimin në Shqipëri, me njerës apo maronin fakultetin, njerës i shpërndashin, me urdra, dhe ne kemi jetu në një zonë, do të thoja, sa kështu e bukur naturalisht, dhe me njerës shumë fiznik, po aqë shumë e varëfër në puk, në fusharës. Sidomos në fusharës ka qenë një vend ku kryesisht regjimi atëhershëm pa të ndërtu burgje politike për intelektualt edhe
të gjitha shumica intelektualve shqiptarë që kanë përjetu Burgun, kanë qenë vendosur atje. Për shumë, shumë shkurt, po ju ja disa episode, unë në klasë të parë e kujtoj rrugën për të shku nga banesa ku jetonim, për në shkollë, shpesher hasesha, shkëmbeshim me burgosur politik të cilat ishin edhe të lidhur me ato veshjet e rëndomta të Burgut, me kokat e qethura, që shkonin punë për të ndërtu, sepse duhet kuptojmë që Shqipëria e Kosë në Verhoxhës në shumicën e rasteve është ndërtu me punë vullnetare nga qytetarë dhe nga pjesa e burgosurve. Por mu si fmi të shohësh pamje të tilla, realisht që kanë mbet në memorien time. Ose ka pas raste tjera, për shumë, ku në klasën time vinin fmi të familjeve të persekutuara. Ka që një rast i një ish ministri të brendshëm atëherë që u pushkatu nga regjimi dhe fmit e ti u solën me njëherë nga ambasadat ku ishin jashtë, nga Parisi, drejtë në Fushars. Dhe nipi ti erdhë ullë në bank me mu. Nipi nga Parisi me çantë bukur, me kimik, me laps, gjë që ne fmit e thjesht si kështim pa kur. E ndronit, a? Por edhe ai erdhë, i ndau gjitha me ne dhe u bo pjesë e jona, u bo barabara dhe ai si ne. Më thënë, ka pas momente tila të cilat kanë ngritë vedien që shherët, kanë ngritë vedien të nda. Jo vetëm ajo, po kanë zhvillu të unë ndjenjën e empatisë. Jeshtë zakonisht shumë. Do thushtë të pse kemi nevoj për empatinë. Po është pikrish kjo empati që sot për shumë mua mjep mundësin që kur shkruj, kur bëj projekte, kur flas me njërës, të kema afsin të kuptoj dhimbjen e tjetrit. Ti kur e kupton, kur jenë e gjendit, kuptosh dhimbjen e tjetrit, pas e gjithka tjetër në punën të ndë e bëhet më e letë, edhe më humane, më gjithë përfshirëse. Prandaj, unë japë shumë rëndësi të pasurit të empatis në të zhvilluarit empatis në jetë. E këto kanë qenë vitet e para të mia të mirisë, sigurisht përfshi gjithë dashurin që ka marrë nga prindet, se tash unë jam vajzë vetme dhe dashuri për kujdesje të pa fund kam marrë. Ok, kemi një fotografi tjetër, ndarim i tek disa kujtime tjetëra të shkrepura nga syri aparatit. Drini, prap. Nëse herë në shkoj në Tiranë, Drini është ai që më shoqëron në çdo hyrje dalje edhe... Po përsa ishe kënë intervjistë dhe përshëndetim, a? E përshëndesim Drinit. Shumë do të lumturohet. Të regon pak qëfar pytjet ka për Drini kur ka qeni vogullë, ose qëfar pytjet bënë sot. Êshtë kureshtar nga natyra si ju pak e për jo? Êshtë kureshtar. Por është edhe shumë i heshtur, shumë observus, që fardoj që ndollë e merë edhe përpunon, dhe pas taj vjen të unë me pytje, ka dhe, sigurisht ka dhe edhe printe ti, që im vla është shumë i afort me ta, edhe në natyre, po të unë vjen me atë letësin se unë dhe toleroj nga njëherë, edhe dalim bashkë, klasim, pisedojmë shumë. Pytja më e shpesht e Drinit është në WhatsApp, se taj ka WhatsApp, kur do vish në Tiranë? Okej. Do vish të fundjavë? Jo. Do vish të fundjavë? Kur? E delim pret në çdo moment. Okej. Që i tillë është raporti jonë. Mirë po, flasim shumë edhe... Jam duke ndjek njëtën strategjisi me Martinin, shumë dashuri edhe biseda. Për që farë dolloj pyti që ka, se tani vjen edhe mosha që po hynë në pubertet. Po. Ato që mund t'ja shpjegoj unë, ja shpjegoj me shumë kujdes, për tjera të pasteje drejtoj të të temë, ku nuk ka përgjigje, duhet konsultuosh me printet tu. Oke, dalim të e këte një fotografi tjetër. Kjo është nëna ime. Këto jemi në Prishtin, jemi në Bërnic, më mirë. Nëna ime është me profesion muzikante, shumë e talentuar ka qenë, ka fitu një çmimin e parë në festivalin e dytë radio-televizionit në Shqipëri me këngën Flak e Borë, edhe ka qenë shumë e re atëherë, madje 13 vjeç e gjysmë, e kur e ftuan para disa vitesh te këngët e shekullit, Pandi Laço i tha, nuk të kemi dëgjuar më të këndosh mbas atij shkëlqimit të jashtëzakonshëm që patët. Nëna ka marrë pjesë edhe më pas, ka vazhdu Akademinë e Arteve, për muzikë, mirë po, unë jo me timatë, edhe të dy pas taj
morën rrugët e malësisë për t'i kontribuar dheut, edhe kështu që okay. Kariera vazhdoi pastaj si mësuese e muzikës. Okay. Po nanën e kemi artiste. Ky është i madh, shumë i ri. Ja, po e bëjmë kët ndërlidhje, kët portret po e plotësojmë me fotografi, shumë vjetër, a? Shumë i vjetër këtu i madh e ka pas edhe një band vetin. Në vitet, po flasim vitet 60, fillimi viteve 60 në Tiranë, kur ende ka pas liri për të eksperimentu pakës me muzik, imat ka qenë adhurusi muzikës rock and roll, jazz, blues, po kryesisht rock and roll, Elvis Presley ne ka pas idol, Ray Charles, okay. Aretha Franklin, edhe shumë prej këngëve tyre i ka lujt me muzik. Okay, po më duket të shihë muzikore ka që trafinume dhe ka që delikate e ke marrë nga papa, ja? Absolut. Me gjithë këta emra që do të lasim pak më vonë. Absolut, i madh është influencieri më i madh i imi, edhe jo vetëm në muzik. Na bëtë qefi. Jo vetëm në muzik, filozofi, letërsi, politik, të akomoduarit me kulturën lokale të vendeve ku unë kam shku, kështu që idulli im ka qenë. Na bëtë qefi, na bëtë qefi. Ndani të një të fotografi tjetër, pikërish gjyshim për cilët edhe falet dhe të reguat për sakrificën, për historinë, që ka shuar historinë jo vetëm familjes suaj, për gjithë vendit tonë. Të regon ba kur, sheh imazhe, sheh fotografisin, këtë ras, që fa të shkon në mendje, Diana? Në fakt, emocione, për shkak se gjyshi ka vdek shumë i ri, 39 vjeqarë, po një kësisht është vra me dy vlezër dhe ata më tri se ky, dhe me një nip 19 vjeqarë. Gjyshi për mu përfaqëson gjithë Kosovën. Edhe përfaqëson dhimbjen që familja ime ka ndje për 50 vite rresht, kur kemi jetuar në Shqipëri, për pamundësinë për të ardhur në Kosovë, pamundësinë për të pa vendin ku Rifat Berisha vdiq, pamundësinë për të përjetuar të gjithë dhimbjen, të gjithë vujtjet, të gjithë fatkeqësitë e këtij populli. Por në anën tjetër sot jam unë këtu edhe jam gjendë shumë mirë kur kam ardhur në shpend. Fal ti, jam gjendë shumë mirë. Kështu që për mua ky është idhëtari i Bashkimit Shqipëri-Kosovë. Idhëtari absolut i vetëvendosjes të Kosovës për drejtën e saj, legjitime për të qenë ose e pambarur ose për të qenë me Shqipërinë. Ky është ai politikan i cili ka qenë deputet në ato vite që mbasi është tradhtu konferenca Bujanit, ka shku në Beograd dhe i ka thënë ju na keni tradhtu, unë tash do ta mobilizoj gjithë popullin e Kosovës me ju luftu. Edhe ka ardhur në Drenicë me u marrë me mobilizime, por realiteti i tillë që ushtria serbe e kanë spikat ku në përmalet Berishës ku është, edhe është ka ndollë realisht luft në Gajrak 1929-ën, 17 maj 1929, në Gajrak, ku gjyshi është rrethu aty me gjithë vlezrit e vetë. Realisht, ka pas edhe tentimet ma hershme me eliminu, mirë po vlezrit e ti kanë qenë realisht shumë, edhe i ka pas bodyguards mirë, po dhe kanë qenë snajperista shumë mirë dhe nuk kanë mbrit. Po herën e fundit, për shkak një tradhtie, si gjithmonë, ai është gjendë në një shtëpi ku këta e kanë rrethuar dhe pastaj lufta ka zgjat rreth 22 orë. Ka pas një moment në 2004 kur kemi ardhur me Timat për me gjet varrin e tij, sepse këta janë vrarë dhe janë varrosur gjithë bashk në një grop. Historia është e tillë që mbas vrasjes tyre një prej pleqve të fshatit ka shku çdo 6 muaj dhe e ka ngjyros me të bardh atë grop ku këta janë varros për të mos humb trupat e tyre eshtrat dhe mbas
60 vjetëve i mate ka gjetë, dhe ne kemi shku i kemi nxjerë eshtrat dhe i kemi rivaros në vendin e tyre në Berisht, në malet e Berishës. E kur e pata pyet i mat, i thash, si e njoftë gjyshin, se aty gjithë bashk, eshtrat kanë kalu shumë vite. Tha, e kam njoftë nga rëfimet e njerëzve që thanë kur është vra, plumbin e kam marrë këtu, në balë, edhe nga një dhëmë që e pas kësh pas të floririt gjyshi. Plus i matë me profesion doktor, ka qenë gjendje edhe në matjen e eshtrave me dalu, gjyshi ka qenë i gjatë, kështu për në gjatësi, shumë i gjatë, edhe bas të matjes e eshtrave e kanë identifikuar. Po. Dhe pastaj është bërë një varim ceremonial, atëherë kanë qenë trupat e mbrojtjes Kosovës, që e kanë shoqëru të gjithë ceremoninë. Ka dhe një episod që e kujtoj nga rivarimi eshtrave ti në Berish, ku në atë ko, ndërsa unë edhe isha pakës naive në kuptimin që na u afrun të gjitha partit politike atëherë të Kosovës, jo po e mbajmë një fjalim, jo po e mbajmë ne, jo po e mbajmë ne, edhe kujtoj që i mati pa të thanë, për i fatë Berisha i takon gjithë popullit Kosovës. Nuk kemi dëshirë me politizu momentin, prandaj nuk do të kemi asnjë fjalim politik, këtu do të vinë veç njerëzit e populli, siç kanë ardhur edhe në kohën e Serbisë që e kanë respektu figurën e tij, po e njëjta gjë, ky prehet në vendin e tij, malet e Berishës është shumë afër vendit ku pat nis një kull, më ndërtu kulla e Berishëve, dhe që smriti kur të ndërtohet, sepse këta zgjodhën me luftu. Kështu që janë gjitha këto një mori emocionesh, shpend që sigurisht që unë do të shkruj për ta, se... Pa tjetër, shpesoj që ata kesh vullnetin edhe kohën e mjaftush me të shkruash, dhe ti dokumentarës gjitha këto, faleminderit shumë për sinceritetin, dhe këto emocione që na dhurove në kuadër të këtij refimi, ndrojnë pak atmosferë? Po. Ndrojmë pak atmosferë. Okej. Dalim pak tek babai që ta influenca e tij ka qenë shumë e madhe edhe në muzikë. Sot një adhuruese shumë e madhe e muzikës. Absolut. Ne kemi bashkëmbyer bashkë disa muhabete shumë vogla sa përket muzikës dhe e komplimentojshim njëri tjetrin për emrat që i dinim dhe muzikën që po e ndanim bashkë. Tregon pak pse kjo dashuri ka qenë madhe për muzikën, për këtë emra. Ka qenë pak influenca dhe pastaj edhe në Amerikë, kur shkove në Amerikë. Spjegoj ma këtë pjesë, e kam shumë të rëndësishme. Okej, po fillojmë atëherë nga pjesa e fëminis, duke fillu që nga emri. Okej. Kur kam marrë në Kosovë, problem ishte me thanë dikush emrin Diana në Kosovë, se gjithë Diana. Por realisht, i matë ka qenë shumë adhurus i jashtëzakonshëm shumë i muzikës amerikane. Okej. I përmenda 2-3 emra më herët, aja është personi që ma ka vendos mu emrin. Diana për një këngët vjetër amerikane, edhe kur kam linë, dhe më thonë unë imbajment edhe vitet e para të fëminis, që aja dhe me kitar e lunë të atë këngë, dhe ishte knajsi të cilëshe në përbanes edhe të dëgjoje një zërë shumë të mirë. Edhe mirë ka bërë se ke emrin shumë të bukur. Falinde. Po më vonë, pas te kam zbulu kur vazhdoja studimet për letërsi, që emri Shqip është Diana. Edhe është poaj emri i famshëm i princeshës nëse zgabohem të zjarit. Po. Kështu që, pra, fillimisht, e gjithë pjesa e lidhjes time me muzikën, me artin në përgjithësi, me filmin, me letërsinë, ja dedikoj ti meti. Njëkohësisht edhe nënës, pjesën klasike, se unë shumë adhuroj edhe operën, muzikën klasike, dhe së mos opera italiane është një mrekulli, por pjesa e muzikës së zhvilluar, të kultivuar, qytetare, është i takon babajt. Flasim për muzikën amerikane, angleze, italiane, pastaj sigurisht në momenti që ti kultivohesh, mësohesh me të dëgjuarit e një muzike estetikisht me vlerë, atëherë ti vazhdon edhe vetë në rrugtimin tënde dhe ke aftësin të zjedhësh, të nuhasësh gjërat e bukra, gjërat e mira. E gradualisht këtë që ja kam transferu dhe Martinit, se ne për shumë në makinë kërë tonim bashkë, shkëmbeshim, aji... Një këngë ti një këngë. Një këngë, po, edhe kështë e momente për shumë kur unë, sështë, okej, një këngë e ti dhe jotja, po më përqene, e generatës të ndër, e aji për shumë Frank Sinatra në Martini, e kam su nga unë në i matë, edhe kemi mbritë që me e shiju të dy njësoj, që nuk është...
Shumë e zakonshme. Frank, nuk është shumë e zakonshme dhe nuk është shumë e zakonshme për një të ri të pëlqej Frank Sinatra. Do të thënë duhet veshje të jetë i kultivuar, po kështu ka rrjedhë, kështu ka rrjedhë. Pastaj përveç muzikës unë e kujtoj, domethënë pjesën e rinisë të hershme, ato momentet e adoleshencës ku ti je shumë konfuz për shumë gjëra. I matë edhe për arsye se profesioni mjek, unë i kujtoj shëtitjet e pafundme që kemi bërë dhe bisedat rreth gjithçkaje. Rreth Freudit, rreth raporteve me djem, me shoqëri, rreth raporteve në shoqëri, çka e bën një njeri, po themi unik, të ndryshëm prej dikujt tjetër, cilat janë vlerat që duhet realisht të paktën që mendojmë që duhet ketë një individ femër ose mashkull, s'ka rëndësi, për të qenë i përmbushur me vetveten në jetë, jo detyrimisht për të qenë në pozita drejtuese, po për të qenë i lumtur me veten tënde. Të gjitha këto biseda unë ja dedikoj Tim Meti, ose librat e ndryshëm që më ka rekomandu për lexu, ose poezitë e para, për shumë, që kam shkrujt. me shumë droje, po e... Mbanë men pak nga poezitë e para? Pak, shumë pak, diçka. Po, ka qenë një poezi, në fakt, ndoshta shumë e trisht, kështu në lexim të parë, por që e kujtoj aje pa të vlerësu dhe më tha, duhet vazhdosh të shkruash. Apo? Duhet pa tjetër dhe më nxiste, realisht. Sepse, përveç asaj, i matë ka pasë edhe një rreth shumë të ngritur intelektual, e përmenda pjesën e rritjes së fusharzit, sa që ka pasë të këqia burgjet politike, po. Aq ka pas edhe gjëra tjera pozitive se i kanë mbledh njerëzit më intelektual në disa zona të vogla të izoluara. Dhe impakti ka qenë shumë i madh pastaj edhe në vazhdimsi. Impakti po, dhe i madh për shembull ka pas një numër të caktuar njerëzish, ish ministra ose ministra që më vonë u bën mbas viteve 90, njerëz me shumë kulturë, me shumë që kanë pas impakt edhe tek në formimin tim intelektual. Okej. Për të përfunduar këtë pjesë, artisti i preferuar i gjitha kohrave dhe pse? Ma thuaj, jam shumë kurios di kusht pëlqen më shumë ti. Ka e ke më afër zemrës? Një, ma thuaj. Elvis Presley. Elvis Presley, okej. Pse? Pse? E di ka gjitha. Absolutisht talentin. Paraqitjen. Të qenurit karismatik. Impakti ti në kaqë e kaqë vite, në art, muzik. Fakti që kur ka qenë fëmi, shumë ka marrë nga muzika e zez, dhe muzika e zez, black music, ka soul, e ka impaktu Elvis Presley në krijimet e ti, jeta e ti. Pas e ke parë dhe dokumentare, pas e edhe ke lexuar, jam shumë i bindur që këtë hulumtim për Elvisin e ke vazhduar shumë. Çfarë është puna që bën Diana sot? Jo pak ditë më herët, pa më dhe fotografi dhe ceremoni, që u bërë edhe një ndarje e shmimeve gjithë shka tjetër, për shuar kuriositetin atyre, çfarë është puna që bën Diana sot? Tregom pak. Dhe përfundojmë këtë rrëfim. Po, shumë punë bëj. Unë i drejtoj tre fondacione, realisht. Kryesori është Forumi për Iniciativa Qytetare dhe Shtëpia e Shoqërisë Civile, fondacione të cilat merren kryesisht me rritjen e kapaciteteve të organizatave jo qeveritare jashtë Prishtinës. Kryesisht punoj me njerëz në teren, është pjesa që më mbush më shumë, po e promovojmë filantropin, një prej programeve që punojmë, e promovojmë filantropin si një sistem vlerash, pra i rëmojmë të gjitha ta individ që dhurojnë për arsye nga më të ndryshme dhe për kauzat të ndryshme, edhe këta i publikojmë, i falenderojmë publikisht, sepse këta i mendojmë që në terma afatgjatë përbën një vlerë për Kosovën. Historikisht, Hasan Prishtina është një prej filantropëve që më i spikaturi për shkak saj të gjithë pasurin e vetë e shkriu, jo vetëm për kauzën e kombëtare për kombin, po e shkriu edhe për arsimimin e vajzave. Pra janë disa tiparet filantropisë. Në anën tjetër punoj shumë në kontekstin e mjedisit, mbrojtjes e promovimit të mbrojtjes burimeve natyrore, edhe mos shkatrimit tyre. Aktualisht jam duke përfundu një hulumtim që e kam zhvillu për krimet mjedisore që pëndodhin Kosovë, edhe sa janë ato të dënushme, sa janë të kuptushme në ratë parë nga individet edhe nga kompanit, se po kryen të tila, dhe sa janë të dënushme, dhe qëfar duhet bëjmë ne për të mbrojt mjedisin në Kosovë. Kaq shumë punë, kaq shumë angazhimi, dhe kaq shumë energji,
Po, është puna është ka shumë e palodhur, ka shumë e vullnet. Absolutisht, është puna është motori kryesor i energjisë. Në momentin që ti ndalon të punuari, unë mendoj që vdes emocionalisht, shpirtërisht, se nuk e mendoj vërtet. Duhet të jetë edhe ky mesazh, sepse përfund duan një mesazh për gjithë dua, por ndoshta një specifikisht pak edhe për vajzat, për gratë, për gjithësi që po na ndjekin, që po. E duan pak edhe rrugtimin tënd, këtë angazhim, ty dëgjohet zëri pak më shumë. Absolutisht ju dëgjohet zëri. Unë jam i thara saj që vendimet duhet i marim vetë, kur flasë për vajzat edhe për gratë. Dhe më thënë, se cilin vendim në jetë duhet a marim vetë. Pambarësisht nëse vajzat vendosin të shkojnë në shkollë, të shkollohen, apo të martohen, apo të punojnë. Po duhet jetë vendimi tyre, absolutisht. E tash, kur vjen momenti për ta marrë këtë vendim, aty luan rol shumë edhe arsimimi. Prandaj, ju kisha lutë, kushtojnë i vëmendje arsimit. Çfarë do lloj të mësuari, qoftë edhe jo detyrimisht në universitete, po qoftë edhe të lexosh, të bizedosh me dikë që mund ta quash mentor, me dikë që është ndoshta që di diçka më shumë se ti, di diçka qoftë nga jeta, qoftë nga arsimi, po që mund t'ju drejtojë në mënyrë natyrale dhe shpirtërore drejt avancimit individual, personal, profesional, është shumë ndihmues në jetë. Vendimet të merren vetë. Mos t'ia lëm vendimet familjarëve dorën e tjetër kujt. Nuk ka gjë më të fuqishme se sa aftësia individuale për të vendosur për të ardhmen tënde. Bën gabime gjatë rrugës, ju siguroj që do bëhen gabime, por njeriu mëson nga gabimet edhe është mënyra më e mirë për të mësuar, nëse ato gabime bëhen me vedi edhe me për shkak se vendimin e keni marrë vetë. Ana, faleminderit shumë për këtë mesazh, faleminderit shumë për këtë intervistë. Do ta ruaj gjatë edhe unë si shpend me fanatizëm shumë të madh këtë rrëfim dhe këto emocione që ndave me mua sot. Unë falenderoj shumë dhe shpresojmë që të shihemi edhe herave tjera dhe me të njëjtin vullnet dhe me të njëjtin dëshirë për punë. Faleminderit shumë edhe ty për ftesën, edhe që ke menduar për mua, që mund të kontriboj sado pak me këtë intervistë dhe me mesazhet që dash. Faleminderit shumë.